Po, në këtë që është shumë ndarshëm, në qëjni Kajtaz Asllani ako. Kërqu, kish pas njerëz doshën që na dojshin neve aty, Zoti na ru. Edhe burra, 100 vena duke më shku. Ju një otë këtu. Edhe shkum në aty, valla, bila burra, qëfar femna që i ku aty, jo pak. Se e ka bistekin, që mo ma ja. Tek, tek, tek. Go vazhdim, go. Nesër ty në sabah më shku me pneumati. Edhe ma shkurt, në sabah hajse t'i dashme, tha, batali, do të me shku, tha, atje të gratë. Një sysh. O, thash, mo për mas një që se, vallaj, si na mësu, na vje keq. Batali, jo, nuk mon pa shku. Hajde, hajde, ku. Për para, unë hajse t'i dashme, tha, aty, 100 grosh i dalë selam. Selam, selam alejkum. Po ju ka dhe dhe kjo tha një Krasniqi nga Drenovci kështu atë u na rroft, na rroft. Na që thonë rroft, Po, dhe, po. Na rroft, unë amin. Po, po, të atje, gjyshja tyne, e hapë, jo. Nuk e kish me bikime zezë krye këtë gjuhë. Aj, gjyshe, hava lopë. Kjo është Ali Krasniqi nga Drenovci Shahiri këtu, o, na rroft, na rroft. Thash edhe isha rroft. Po, ja, da. A isha të që, Ali tha, të thash, mo thy vrisë. Dhe hina aty së kur pjesko. Bro, plot. Vallo Isa tha, rahmet, po si dhe Ali nuk mund me sy figrove me kënu. Ani ktheu shpinë dhe zhurë. Si në film, si në film. Edhe tash, 50 morka, 100 morka aty dhe shku si që konë, i pa dhri me dha bjeri, po, kësha konë, u kënduhem në aty pasha zote që aty me peshkiri ku kështjen po. Hyn tash në leq. Përizëra me shpirti pas kish me shku një dorë në Garish. Na dijemi që pa të në herë unë këndosh me Isën ajme. Me një Bajram Gjiliri, po që kështë në një ato kur, atë Bajram. Edhe të na kishëm me shku në Dobreu. Po më thotë aja Ali, tha, merre Bajramin ti, tha, se une, po, tha se Garish është dorë me modhe. E do Isën. Unë pe marrë tha, po jo, po më ro dorë me modhe, tha. Tha, jo, tha, merre Bajramin, tha, po që di, më shka puna ja. Nuk e ngjarë. Që gjo, kënon, as kënon, tha, që shka për ka, da, e pa sherë, pa sherë, zotë, po unë, tha, Tha qifti Bajramit po ma dy mas, tha ty për ko. Tha shërë ma të veti ja kënërë se ma dy mas shumë e boj. A, ti jepi një sfere të jepi. Tha gjo, pa puna, këti po Ai pa sherë. Mëre burra, unë atë Bajramin shku ma dje. Faleminderit ty dje mirë, po unë po ma qenë mirë pasha zotër kur mi do 100 morka ma tepër në i ka dhuaj. Se ai ka dek ai Bajram, 100 morka ma tepër. Tha pa edhe 100 morka ma tepër neve flet. Rizhi tha me zali ma tha që po ma tepër. Po pas veti ja këmën. Ai po. Po çuna. Po tash të unë. Valla që është.